Zoti Basha dha sot një deklarat për shtyp ku u ankua për një list nismash të majorancës, mes të cilave edhe për reformën administrativo-territoriale që do ju kursej shqiptarve miliona dollar, si kurse të ofroj qytetarve shërbime më cilësore dhe më efikase. U ankua për reformën, por ende nuk arrin të shpjegoj arsyen pse opozita refuzon për muaj të tërë të bëhet pjesë e kësaj reforme, pavarësisht se majoranca i ka siguruar asaj barazi të plot për faqësimi dhe vendimarrjeje. Zoti Basha, në deklaratën e tij të sotme, harroi pa listuar edhe një sër vendimesh të majorancës, të cilat kanë një efekt të drejtë për drejtë mbi qytetarët shqiptar. Nisma të cilat Zoti Basha, me sa duket, nuk i konvenoi që ti listonte në deklaratën e tij të sotme.